KEDS i kërkon zërres shqyrtim të sërishëm të tarifave të energjisë elektrike. Marveshja për energjinë ende nuk po gjen zbatim në veri. BE thot se zbatimi i takon Kosovës e Serbisë. Pozit e opozit me qëndrimet të kundërta për realizimin e investimeve në projektet kapitale. Trotinetët elektrik qarkullojnë vende pa vend, këmbësorët ndihen të rrezikuar. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar televizionistë. Edicionin e nisim me një lajm që lidhet me krizën energjetike. Zyra e regulatorit për energji ka njoftuar se ka pranuar sot aplikimin për shqyrtim të jashtëzakonshëm të hyrave të lejuara maksimale për furnizuesin me shërbim universal. Kjo nënkupton që këtë vit mund të kemi sërish rishqyrtim të tarifave aktuale të çmimit të energjisë elektrike. Kjo kërkes vjen pas situatës krijuar në tregun e energjisë me shumit, si pasoj e rritjes enorme të çmimeve të energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare, thuhet në njoftimin e zërres. Ky institucion konfirmon se do të shqyrtoj këtë kërkes dhe do të mbajt të njoftuar publiku në lidhje me veprimet që do të ndërmeren. Ndërsa tani, në lidhje të drejt për drejt, kam zëdhënësin e KEDS-it Viktor Buzhala, i cili do të na sqaroj më shumë rreth kërkesës për rishqyrtim të tarifave të energjisë elektrike. Të përshëndes, Viktor. Përshëndetje edhe për ju dhe gjithë shikues tuaj. Çfarë përmban kërkesa juaj dhe në çfarë lartësie është kërkuar rritja e çmimit të energjisë elektrike? Aktualisht, do të thonë, ne mund të flasim vetëm në bazë monetare dhe jo përqindje. Do të thotë, kemi kërku rritje të tyrave maksimale të lejuara në nivelin 466 milion euro. Do të thotë, kjo ka ardhur do të thotë si rrjedhoi se ne kemi shpjeguar edhe më herët si rrjedhoi e mos pagesës së subvencionit nga ana e qeverisë së Kosovës në nivelin prej 90 milion eurove, do të thotë deri tash nga kur është marrë vendimin, nga fillimi i muajit shkurt, deri sot është dashur të paguhen dikun afër 33 milion euro, ndërsa nuk janë paguar asnjë cent deri tash. Do të thotë kjo ka sjell vështirësi të mëdha në operim, pasi që dihet që ne jemi kompani e rregulluar dhe ne nuk i caktojmë vetë çmimet, dhe secila kosto ne duhet na mbulohet për të siguruar kontinuitetin e operimeve, jo vetëm të tonat, po të tërë sistemit elektroenergjetik. Dhe tëtë, ne jemi gjindur në këtë situatë, ku është dashur se ti drejtohë emiserisë dhe rëhes, sigurisht që edhe kostet e importit kanë levizur me të ebër, si sa na janë lejuar në muajnë shkurt, dhe kur kalohet 5% shi i materialitetit përkatësisht i shpenzimeve, atëherë ne jemi të detyruar gjithmonë që të aplikojmë për shqyrtim të jashtë zakonshëm, pasi që plotësohen gjitha kushtet ligjore. Këtë kemi bërë dhe presim gjatë këtyre ditve do të aplikojmë edhe për tarifa. Do të pasi që ku të bëhet kalkulimi në bazë të tyra maksimale të lejuara, bëhet kalkulimi, pastaj edhe cëta tarifa do të jenë në fuqi, ku ne aplikojmë bazë disa ditve, është proces, do të thonë është procedurë e rregullt, kështu që ndodhë. Të kuptoj, me gjithë atë, tek qytetarët ka alarm, a do të paguajnë më shtrejt dhe prej kur do të fillojnë paguajnë më shtrejnë qytetarët e Kosovës energjinë elektrike? Po, sigurisht me të hy në fuqi tarifat e reja. Dhe të të këto mjetë është dashur që të mbulohen, mirë po fatkesisht nuk janë mbulu dhe i sot, dhe ne pa në mbulu kostë dhe kemi të pa mundur kontinuitetin e vazhdimit të operimeve. Sigurisht që qytetarët është apel i yni i vazhdushëm që të përdorin forma alternative të ngrojes kur vjen koha, dhe të dhe për të bërë këtë, sigurisht që duhen që shtash që të levizin e adretin dhe të ti përshtasin kandat e tyra apo sistemet e tyre të ngrohjes, pasi që dihet e tërë Evropa është në kriz, janë çmimet e çmendura të energjisë elektrike në verzat ndërkombëtare, siç nuk janë parë asnjëherë me tepër, dhe të tash kur jemi në gusht, domethënë në mes të korrikut është thyrë rekordi duke rritur mbi 700 euro për megawatt i gjitha kohërave të çmimit të energjisë elektrike në Evropë. Dhe thotë indikacionet janë që do të jetë një dimër pastaj mjaft i vështirë, prandaj duhet të kemi shërtim, pasi që edhe sigurimi i energjisë elektrike do të jetë i vështirë. Përpos çmimeve që janë astronomike, edhe sigurimi do të jetë shumë i vështirë, prandaj i lutim qytetarët që ta bëjnë bartjen e ngrohjes në forma alternative. E kuptoj. Ju e thatë pak a shumë, por megjithatë është paralajmëruar në gjithë Evropën kriza energjetike.
A do të kemi ne, qytetarët e Kosovës, energjit mjaftushme për dimrin, në sezonin e ftohtë që do të futemi vetëm pas pak, sigurisht pas një kohë të shkurtër, le ta themi. Shiko, nga kjo varet nga shumë indikator. Ne e cekëm që Evropa realisht është në krizë tashme, është në krizë, ndërsa çmimet janë në qiell, po kjo varet edhe nga prodhimi vendor dhe nga kërkesa vendore. Ne jemi duke bërë shmës që kjo kërkesë të jetë sa më e ulët, në mënyrë që sistemi ta përballoj shumë më lehtë. Prandaj, nëse prodhimi është i kënaqshëm, kërkesa bie dhe nuk përdoret energjia elektrike për ngrohje, atëherë sigurisht indikatorët janë të mirë. Mirë, po nëse kërkesa vazhdon të rritet, çmimet vazhdojnë të rriten, prodhimi është ai që është, pasi që nuk ka ndryshuar për vite me radhë prodhimi bazik, po flas nga termoelektronat, pasi që kemi lëvizjen e bëreje, përkatësisht në energjinë ripërtrishme, ka pak lëvizje, mirë, po ajo nuk është edhe aq e sigurt, po këto janë. Do të thotë janë parametrat dhe duhet të ndryshojnë ato në mënyrë, do të ndryshojnë për mirë në mënyrë që të kemi siguri në furnizimin e energjisë elektrike. Buzalla, të falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit për jesh. Ambasadorët e vendeve të Quintit dhe shefi i zyrës së BE-s në Kosovë Tomas Sunjok sot si shkuan në zyrë kryeministrit Albin Kurti. Vazhdimi i bashkëpunimit të ngushtë dhe bashkërendimit të veprimeve ndërmjet qeverisë së Kosovës, përfaqësuesve të Bashkimit Evropian dhe shteteve të Quintit ishte në qendër të takimit. Temë tjetër e diskutimit ishte edhe dialogu Kosov-Serbi, për cilin Kurti tha se duhet të përfundojë me njohje reciproke. Gjatë këtij takimi është ritheksuar angazhimi i qeverisë për dialog parimor dhe të balancuar për marrëveshje ligjërisht obligueshme për normalizim të plot marrëdhënieve me njëjën reciproke në qendër, thuhet kështu në njoftimin e zyrës së kryeministrit. Ambasadorët e Quintit, përveç aspekteve politike të dialogut gjatë ditës, janë interesuar edhe për zbatimin e udhërrëfyesit për energjinë, por për të filluar zbatimi i pengesave dhe pagesave të energjisë elektrike në fakt nga konsumatorët në pjesën veriore të Kosovës, zyrtarët e Kostit thanë për RTK-n se brenda 7 ditësh nga lëshimi i licencës për furnizim, Elektro7 është dashur t'ua siguroj Kecit dhe Kostit të dhënat më të fundit të disponueshme për konsumatorët, por një gjë të tillë ende nuk e ka bërë. Edhe operatori sistemi transmisionit dhe tregut është në pritje që Serbia t'i zbatoj pikat e udhërrëfyesit për zbatimin e marrëveshjes për energjinë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Brenda 7 ditëve nga lëshimi i licencës për furnizim, Elektro7 është dashur t'u asiguroj Kecit dhe Kostit të dhënat më të fundit të disponueshme për konsumatorët, por një gjë të tillë ende nuk e ka bërë. Brenda 10 ditëve nga lëshimi i licencës për furnizim, Elektro7 është dashur t'i nënshkruaj teknikalitetet e nevojshme të marrëveshjes me Kostin, por as kjo pikë nuk është zbatuar nga ana Elektro7-it, por është përgatitur Kosti për ta zbatuar këtë pikë. Marrëveshjet janë nënshkruar nga ana e Kostit dhe janë dërguar për nënshkrim të Elektro7 në afatin e paraparë sipas udhërrëfyesit. Por marrëveshjet e nënshkruara nga ana e Kost në përputhje me forma standarde të aprovuara nga ZRE ende nuk i kemi pranuar të nënshkruara nga ana Elektro7. Në Kost nuk ka informat zyrtare nëse Elektro7 ka aplikuar për të pajisur me kodin e identifikimit të energjisë, ndërsa në përputhje me artikullin 14 të marrëveshjes së energjisë, brenda 30 ditëve nga nxjerrja e licencës për furnizim, Kec dhe Kost është dashur të kenë qasje në nën stacionin e Vallaçit. Kost është në pritje të sigurimit të qasjes fizike në nën stacionin 110-35 kW Vallaç për personat e autorizuar. Pas mirëthimit të udhërrëfyesit, Kost ka themeluar grupin punues dhe ka njoftuar ZRE-n në lidhje me autorizimet për qasje dhe analizë. Kost gjithashtu ka përgatitur planin aksional për fshirë veprimet konkrete të nevojshme rreth qasjes fizike dhe analizave të gjendjes së aseteve të transmetimit të Kost në pjesën veriore të sistemit të transmetimit të Kosovës. Nga ana tjetër, në takimin që gjatë ditës ambasadorët e Quintit zhvilluan me kryeministrin Kurti, ku prezent ishin edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, ministria e ekonomisë Arthane Rizvanolli dhe ministri i financave Hekuran Murati, u diskutua për marrëveshjen mbi zbatimin e udhërrëfyesit të energjisë, si dhe për zbatimin e marrëveshjes nga NTSOE dhe rëndësinë që ka kjo për sovranitetin e vendit. Ndërkohë në Bruxelles thonë se përgjegjësia për zbatimin e këtij udhërrëfyesi u mbetet palëve pra Kosovës dhe Serbisë. Sipas tyre, BE vetëm lehtëson dialogun, por nuk luan rolin e arbitrit. Në cilësinë e lehtësuesit, por edhe garantuesit të marrëveshjeve të dialogut të Bruxelit,
Bashkimi Evropian i ndjek nga afër aktivitetet e të dyja palëve sa i përket zbatimit të udhërfyesit të energjisë, ka porositur Peter Stano, zëdhënësi BE-s. Bashkimi Evropian po lehtëson dialogun ndërmjet palëve, por nuk është arbitër. Përgjegjësia përfundimtare për zbatimin e suksesshëm të marrëveshjeve për energjinë, si dhe udhërfyesit, i takon vetë palëve, kanë nënvizuar zëdhënësi Peter Stano. Gjithnjë sipas tij, Kost, KEDS, si dhe Elektrosever janë në komunikim të rregullt, por dhe rregullisht raportojnë në Bashkimin Evropian si dhe tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vonesat në zbatimin e udhërfyesit të energjisë Peter Stano i cilëson si të natyrës teknike. Ai konfirmon se Bashkimi Evropian ka kërkuar nga palët që t'i adresojnë këto aspekte teknike pa vonesë. Njëkohësisht konfirmon se BE gjithashtu po ofron edhe udhëzime se si të adresohen të gjitha çështjet e hapura. Për te i temave për dialogun dhe politikën e jashtme, Qeveria Kosovës po vlerësohet se ka arritur të realizojë vetëm 47.6% të planit vjetor për 6 muaj. Kështu u tha gjatë prezantimit të gjetjeve të monitorimit të planit vjetor të qeverisë nga Lëvizja Fol. Sipas tyre, nga mbi 2000 aktivitete që ishin para parë gjatë kësaj periude, ministrit realizuan vetëm 983 prej tyre. Lëvizja Fol konsideron se ekzekutivi nuk e ka përmbushur siç duhet planin vjetor për 6 muajt e parë të vitit. Gjatë prezantimit të gjetjeve të monitorimit të planit vjetor të qeverisë, u tha se janë realizuar më pak se 1000 aktivitete, nga 2000 sa ishin para parë. Zyra kryeministrit në kuadër të planit strategjik operacional për periudhën 1 janar-qershor 2022 ka para parë të realizoi 98 aktivitete, prej cilave ka realizuar vetëm 46. Nga to, Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës ka para parë të realizoj 461 aktivitete, prej cilav ka realizuar 103. Ministria Drejtësis ka para parë të realizoj 94 aktivitete, prej cilav ka realizuar vetëm 53. Demolli Nimani tha se Ministria e Shëndetësis nuk ka realizuar aktivitetet e para para, derisa ajo e mbrojtjes nuk i është përgjigjur pyetësorit të tyre. Sa i përket Ministrisë së Mbrojtjes, vlen theksohet se është ministria vetme e cila nuk është përgjigjur në pyetësorin ton. Dhe kjo ministri kishte para parë të realizoj 14 aktivitete. Në publikimin e raportit Televizjes Fol, po ashtu u tha se Ministria e Drejtësisë kishte para parë mbi 90 aktivitete, por për 6 muaj janë përfunduar vetëm 53. Ndërkaq, Ministria e Arsimit ka realizuar 56 aktivitete, nga 96 të parapara nga janari deri në qershor. Por në anën tjetër, lëvizjave vendosje po vlerëson se qeveria deri në korrik të këtij viti ka ndërmarrë një sër veprimesh e masash për të përmbushur qëllimin që ka për drejtësi. Nga partia në pushtet të shton se ritmi do të intensifikohet në vjeshtë të këti viti. Puna dhe drejtësia nuk janë vetëm kërkesat qytetarve, por edhe shtyllat progresit të përgjithshëm shoqëror. Andaj, qeveria është duke u përpjekur për drejtësin penale, atë civile, por mbi gjitha edhe atë shoqërore, ku shtresat në nevoj për krahe në shton kështu nga lëvizja vetëvendosje në rrjetin social Facebook. Por kritika ndaj qeverisë ka adresuar opozita për siç thotë realizim të dobët të projekteve kapitale dhe bllokim të buxheteve komunale. Madje ata kanë publikuar edhe një listë projekteve për cilat pretendojnë se ka dështuar realizimi. Këtyre kritikave nuk është përgjigjur kryeministri Kurti, por partia e tij vetëvendosje si kundërpërgjigje publikoi një listë të projekteve të quajtura të mëdha që kanë filluar gjatë këtij 7 mujore. Një sëri kritikash nga opozita janë adresuar kryeministrit Kurti gjatë ditës, kryesisht në rrjetin social Facebook. I pari që shkroi ishte ish kryeministri Abdullah Hoti, i cili kritikoi Kurtin për mungesë të rishikimit të buxhetit që nuk është dorëzuar ende në kuvent, ndërsa është paralajmëruar para qershorit nga ana e qeverisë. Ai publikoi një listë projektesh që kanë realizim shumë të ulët. Hoti tha se shpenzimet kapitale në 6 muajt e parë të vitit janë në nivel më të ulët historik, me vetëm 11% realizim. Deputeti i LDK-s mendon se kjo do të nënkuptoj qindra miliona mungesë në qarkullimin ekonomik në vend që do të ndikoj negativisht në rritjen ekonomike, punësimin dhe në të ardhurat e përgjithshme. Për këtu kritika nuk foli Kurti, por partia e tij vetëvendosje publikoi një listë të projekteve të quajtura të mëdha në bashkërendim edhe me organizmat ndërkombëtar në fushat prioritare për ekonominë e vendit. Listës së projekteve u prin financimi baterive që është granti MCC-s prej 202 milionë euro
euro-sh, për të përfunduar me një marrëveshje me Bankën Evropiane për Investime për sektorin e ngrojes në komunën e Prishtines me 1.5 milion euro. Nuk vënoj shumë, me kritika kundër qeveris u lëshua dhe kryetari i PD-kës Memli Krasniqi, aja quajti Kurtin paranojak dhe inatqi. Fokusi Krasniqit ishte të blokimi projekteve nga qeveria, por edhe të përgatitja e buxhetit të komunave. I humbur në rëmujin e paftësisë qeverisëse, pa plane, pa kompetencë, kryeministri Kurti në vend që të merret me përmirësimin e jetës së qytetarëve, për çka e kanë votuar, ai nga njëra anë po i blokon të gjitha projektet e komunave, duke mos u ndar buxhetin e nevojshëm dhe nga ana tjetër po flet për luftë. Por pak minuta më vonë, ministri i financave Horan Murati i hodhi poshtë akuzat e Krasniqit. Ai tha se pretendimet se ka bllokim të buxheteve komunale janë shpifje dhe aspak të vërteta. Murati tha se për vitin 2023 buxheti i komunave do të jetë 15% më i lartë ose 654 milion euro. Vazhdojmë edicionin me informacione nga shëndetësia, e cila kohëve të fundit është vënë në qendër të kritikave për mënyrën se si po menaxhohet ky sektor dhe përballjen me mungesë të shpeshtë të barnave dhe shërbimeve në sistemin publik të vendit. Për t'i adresuar sfidat në këtë sektor, kryeministri Kurti ka pritur në takim ministrin e shëndetësisë Rifat Latifi dhe bordin e shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës. Gjatë këtij takimi është diskutuar për reformat në sistemin shëndetësor, fuqizimin në ÇKUK dhe spitale rajonale, si dhe për sigurimet shëndetësore. Kryeministri shpreh zotimin për mbështetje të sektorit të shëndetësisë. Gjatë ditës kryeministri priti në takim me ushtruesin e detyrës, drejtoreshën e ŠSKUK-s Pranvera Zeinulla Uraçi, ku diskutuan sfidat aktuale dhe strategjitë e reformimit të sistemit të kujdesit shëndetësor dytësor dhe tretësor. Ai po ashtu takoi edhe përfaqësuesit e Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë të Kosovës. Nga ana tjetër, zëvendësja e Kurtit në qeveri Emilia Regjepi takoi përfaqësues të institucioneve arsimore në Kosovë, ku u ngrit si shqetësim mos respektimi i kuotave për regjistrim të studentëve jo shumicë në universitetet publike të Kosovës. Zëvendës kryeministria Emilia Regjepi në takim me përfaqësues të institucioneve arsimore ka shprehur shqetësim për mos respektimin e kuotave për regjistrimin e studentëve të pakicave në universitetet publike. Ajo përmendi edhe mungesën e teksteve shkollore për studentët jo shumicë. Ajo që ka është më rëndësi për mua është angazhimi im personal që t'ju sigurojmë studentëve tan, boshnjak, turq dhe të gjithë të tjerëve që studiojnë jashtë territorit të Kosovës nga 100 euro në muaj. Sepse ata deri tani nuk i kanë marrë si që kanë për shembull shqiptarët nga Preshova, Maqedonia dhe Shqipëria. Mendoj se jemi të diskriminuar për ndihmë të studentëve. Ndërkaq, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal thot se ekziston mundësia e keqpërdorimit të kuotave për regjistrim të studentëve nga komunitetet në universitetet publike. Tani nga mbi 2200 mësimdhënës, vetëm 20 janë nga komunitetet Egjiptas, Rëm dhe Ashkali. Në anën tjetër kemi një situatë me kuotat e fakulteteve të ndryshme në universitetet publike, cilat ka një qëllim shumë të mirë, po asnjëherë nuk po mundemi me e përjashtu mundësinë që edhe po kesh përdoren. Kryetari i grupit parlamentar multietnik Enis Kervan tha se duhet të parandalohet keqpërdorimi i kuotave të regjistrimit në universitetet publike për studentët e komuniteteve, derisa vlersoi disa përmirësime që sipas tij janë bërë në fushën e arsimit për komunitetet jo shumicë. Çështja hapjes së departamenteve të reja pothuajse është kryer, por duhet të jemi në gjendje që të i mbrojmë edhe departamentet ekzistuese. Dhe këto duhet të diskutojmë se çka duhet të bëjmë për të siguruar këto, që të mos shkaktojmë probleme tek programet ekzistuese, kur hapim programe të reja. Në këtë takim morën pjesë rektor të universiteteve publike, drejtor të shkollave dhe departamenteve të arsimit, në komunat ku kryesisht jetojnë komunitetet pakicë. Ndërsa Ministri i Arsimit dhe Shkencës, Arbriena Gafci, ka nënshkruar vendimin për shpalljen e thirrjes publike për mbështetje financiare për studentët që janë regjistruar apo vjojnë studimet e nivelit master në universitetet më prestigjioze në botë. Sipas njoftimit të ministres në Facebook, shuma e mbështetjes do të jetë 7000 euro, ndërsa numri i përfituesve do të jetë 20. Sipas saj, përparësi do të kenë ata që studiojnë në fushat e inxhinierisë dhe të teknologjisë informative e komunikimit, aplikantët me gjendje më të dobët socioekonomike, personat me aftësitë kufizuara, si dhe ata që studimet paraprake në nivelin bachelor i kanë përfunduar në institucionet publike. Për të rritur përfaqësimin e grave në mesin e studiuesve, ato do të zgjidhen me preferencë në rastet e kualifikimit të barabartë të kandidatëve gra dhe burra.
Flasim tani për kulturën dhe festivalet e shumta që po mbahen në vendin ton. Sonte në Prishtinë fillon festivali ndërkombëtar i vallëzimit, i cili sjell vallëzime veshje tradicionale nga e mbar bota. Për të mësuar më shumë rreth këtij festivali, i cili mbahet për herë të parë në Kosovë në sheshin Skënderbeu, kemi gazetaren Lumira Kelmendi. Lumira, të përshëndes. Përshëndetje Alketa për ju në studio dhe për shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Çfarë sjell ky festival kryeqytetit dhe cili është programi që parashihet para qytetit? Po, Alketa, si që po e shini, jemi para Teatrit Kombëtar të Kosovës, ku po mbretëron një atmosfere mrekullueshme, ku performuas nga shtetet të ndryshme, janë bërë bashkë në festivalin ndërkombëtar të vallëzimit që mbahet për herë të parë në Kosovë. Dhe ky festival mbahet në kuadër të Federatës ndërkombëtare të vallëzimit, ku Kosova tashmë është antare. Secili shtet, përgjatë të një javë sa të gjatë festivali, do të prezantoj kulturën, traditat, përmes gjuhës, veshjeve e muzikës së tyre. Unë këtu pranë kam edhe drejtorin artistik të festivalit, Besnik Grajqevci. Besnik, s'pari urime për hapjen e këtij festivali dhe sigurisht që nuk ka qenë lehtë që në edicionin e parë të shohim gjithë këto shtete që janë prezente. Kemi Argentinën, e kemi Polonin, Slovakin, gjitha këto shtete kanë pranuar të jenë pjesë e këtij festivali. Me sigurisht që nuk është lehtë të bësh punë të mira, mirë po vullneti dhe dëshira është gjithmonë një sfidon të gjitha. Fatmirësisht për krahës institucionale, qoftë asaj qeveritare, të Ministrisë Kulturës dhe atyre lokale të disa komunave që janë pjesë të këtij edicioni të parë, ne ja arritëm që të sjellim gjithë sytë e botës në Kosovë. Pra, laramaninë e kulturave të ndryshme, të vendeve të ndryshme, ku i kemi prek të gjitha kontinentet e botës, duke nisë prej Amerikës Latine, Afrikës, Evropës dhe Balkanit. Kështu që sfidë e madhe ka qenë, po ja që e arritëm dhe po realizojmë së bashku pendojmë me Kosovën, me qytetarët e Kosovës dhe jam shumë mirënjohës të gjithë atyre që kontribuan për këtë gjë. Dhe aq më tepër duhet të theksuar fakti se përgjatë këtyre ditëve nuk do të jetë vetëm Prishtina dhe ardhasi që do ta shijojnë këtë gjithë këto performanca, por do të jetë edhe Prizreni, Veriza, Vitia dhe Obiliqi që do të shohin gjitha këto performanca që vijnë nga shtetat. Po është vërtet, do të thonë, si që thashtë edhe ashtu, për pas nivele qeveritarë që në kanë dimu dhe këj festival realizohet në nëmbrellën Ministrisë Kulturës dhe ministrive tjera se Ministria Arsimi që në ka supportu shumë, Ministria Punët Tjashme, Ministria Punët Branshme, edhe komunët të cilat të përfshime në këtë edicion, si që përmendët edhe jo, kam bërë të mundshme realizimin e këtij festivali. Pra, çdo ditë për 8 ditë do të ketë aktivitete në komunat e ndryshme dhe netët finale do jenë me ku kualifikohen shtetet garuse. Po është festival garus, për vendin e parë, vendin e dytë dhe vendin e tretë, ku ka dhe premi, do të jenë me datën 14, 15 dhe 16 gusht, ku lokacionet do të jetë amfiteatri i Pishinës Gërmia në Prishtinë. Atëherë ishte kjo gjithçka nga kjo linje drejt për drejt dhe unë mua nuk më mbetë tjetër vetë se t'ju them se gjitha ata që dëshirojnë të shohin gjitha këto performanca nga shtetet e ndryshme mund të vinë këtu para teatrit dhe të argëtohen me gjithçka që ofron ky festival. Të falenderoj Lumir. Nga Prishtina shkojmë në Prizren, atje ku tashe disa dit po mbahet festivali ndërkombëtar i filmit të shkurtër dhe ati dokumentar DokuFest. Kolegja Rabie Kryeziu është në linjë dhe do të na informoj për programin që paraqitet sonte. Rabie, të përshëndes, ta kaloj linjen. Përshëndetje, ashtu si kurse i kemi premtuar shikuesve tanë që RTK në vazhdimësi do të përcjellë edicionin e 21 të festivalit të filmit DokuFest, ne ende përshëndrojmë në Prizren, dhe njëri nga filmat i cili është shfaqur sot, mbram dhe sot, është i regjizorit Ardit Muaxhiri, të cilin këtu e kam afër për të zhvilluar një bisedë. Ardit, faleminderit shumë për kohën dhe mirë se erdhe në Prizren. Faleminderit shumë shëndetësi. Rruga e mesit titullohet filmi yt, i cili është i pari pas diplomimit. Po, është filmi parë pasi kam mbaruar Akademinë e Filmit Marubi në Tiranë. Po, çka do të thotë Rruga e Mesit? Në fakt, titulli Rruga e Mesit ka ardhur për një momentin në film, kur ajo personazhi kryesor shef fatin te filxhani i kafes edhe dalin dy rrugët që bashkohen, po është një rrugë që është më në pas është ajo Rruga e Mesit. Edhe vendosa me e quajt nga ajo, po pasi e quajta me këtë titull, parë që Rruga e Mesit është koncepti i vjetër, domethënë edhe në budizëm edhe që edhe Aristoteli ka përmendur dhe Middle Way, që është aja rruga kur njeriu nuk ka nevojë me shkuta ekstremit, por mund ta gjeni të mesme. Po, na fol pak për temën e filmit, e cila ka të bëjë me jetën e një balerine, Rosela.
Po, ka të bëjë me jetën e një balerine, cila është shqiptare italiane, është balerin kontemporane që jeton në Tiranë dhe e zhvillon aktivitetin e saj artistik në Tiranë, ndërkohë që bën performanca edhe në gjithë botën. Unë kam shumë mike ato dhe vendosën që dokumentarin mi e dedikua asaj. Dhe isha shumë kurioz për jetën e një balerine jashtë skenës, brenda në shtëpi ajo baleti përditshëm, edhe monotonia e jetës, rutina dhe si ndikon ajo, domethënë, punën e saj si balerinë, domethënë, që rrallë ne nuk e shohim vetëm skenën ato. Ajo pjesa emocionale e artistëve që publikut shpeshherë nuk i intereson se çfarë ndodh prapas skenave. Si u prit filmi në DokuFest? Filmi u prit shumë mirë, kishte goxha publik, edhe isha shumë i lumtur që e pash në DokuFest filme, sepse edhe unë jam nga Kosova dhe DokuFest është një festival i mrekullueshëm për të qenë pjesë e tij dhe kur kam marrë lajmin se jam pjesë e DokuFest jam gëzuar shumë. Edhe sot u shfaq te Cinemarin, kështu që ishte dita e dytë e shfaqjes, tani të presim. A po e shihon Prizrenin? Po shoj shumë, është qytet shumë i bukur, edhe është një shembull edhe për botën se si duhet bëhet një festival filmi në qytet me kultura të ndryshme, me njerëz interesant nga gjithë bota. Po kalojë shumë mirë. Faleminderit shumë për kohën dhe t'uroj shumë suksese me filmin. Faleminderit shumë juve gjithashtu. Me shfaqjen e shumë filmave në për kinema të ndryshme në qytetin e Prizrenit me ekspozita, puntori e mbrëmje argëtuese, po vazhdon edicionin 21 i DokuFestit. Faleminderit shumë Rabia. Ndërsa në Prishtinë shumë qytetarë thonë se po ndihen të rrezikuar nga mos rregullimi i qarkullimit personave me trotinet elektrik, madje në disa pamje të publikuara shihen edhe raste kur me trotinet barten edhe fëmijë të vegjël pa asnjë mjet mbrojtës dhe në mesin e makinave në rrugë. Për këtë, Komuna e Prishtinës thotë se do të gjejë së shpejti një zgjidhje. Po njihet si trend tashmë jo vetëm në Kosovë, por në tërë botën. Ngasja e trotinetit po pëlqejet nga gjenerata të ndryshme, por mënyra se si po përdoret në vendin ton, shfaq rrezik të madh. Në video të postuara në rrjetet sociale nga vrojtuesit e lagjës, ngasës të trotineteve bartin më vete edhe fëmijë të vegjël duke rrezikuar ata. Gjithandej rrugëve të kryeqytetit shihen ngasës me trotinete në rrugë trotuare, duke rrezikuar shpeshherë këmbësorët dhe komunikacionin, por të tillë ka shumë edhe në sheshin e kryeqytetit, ku zakonisht ka një numër të madh të fëmijëve. Kjo tani më po përbën shqetësim për qytetarët. Ka rrezik edhe për të mi, edhe për të rritur, edhe për krejt, apo kupton? Edhe po kanë edhe lëndime shumë e ke po që shpiqesin. Se nuk pishas, ka po vinë edhe të heca, jemi fëmija ta veç po të kalojnë për mas edhe nëse ka mundësi mi largu. Si një trend i ri që ka marrë hovë, ende nuk është e përcaktuar si term në të dhënat e policisë dhe qendrës emergjente, që specifikon numrin e të aksidentuarve dhe të lënduarve. E drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Ilirik Musliu, tha se ligji i transportit nuk e trajton këtë mjet, derisa thot se kjo drejtori ka punuar në një draft final që pritet të votohet. Po mendoj me kontrollu, me menaxhu këtë situatë përmes rregullorës, e cila rregullore shumë shpejt do del edhe me draftin final, edhe presim që me u votu në kuvendin komunal, gjithashtu me e pas edhe mbështetjen të nivelit nacional. Duke qenë se çmimet cilën nga 200 deri afro 2000 euro, qytetarët nuk e kanë të domosdoshme t'i blejnë ato, pasi mund t'i marrin edhe me qira. Në një nga lokacionet ku trotinetet merren me qira, për RTK-n, thanë se ka interesim të madh për shfrytëzimin e trotineteve. Ka interesim për trotinete me qira. Mosha të ndryshme i marrin ato, por interesim të madh shfaqin edhe personat nën moshën 16 vjeç. Nuk u ajapin pa prezencën e prindërve. Një orë përdorim me qira kushton 3 euro. Me miratimin e ligjit, do të rregullohet kjo çështje, mirë po aktualisht, mbetet qytetarëve të jenë të kujdesshëm për mënyrën se si i ngasin trotinetet. Shohim tani zhvillimet kryesore nga bota. Shtëpia e ish-presidentit amerikan Donald Trump në Florida u kontrollua mbrëmë nga FBI, veprim cilin Trump e quajti bastisje. Kontrollimi lidhet me një hetim për trajtimin e dokumenteve zyrtare nga Trump dhe nëse ai mori të dhënat të klasifikuara tek shtëpia e bardhë. Ndërkohë Partia Republikane ka reaguar duke thënë se e gjithë kjo po bëhet në prag të zgjedhjeve afatmesme. Kongresistë republikan kanë reaguar në mbrojtje të ish-presidentit Donald Trump, pasi FBI ekzekutoi një urdhër kontrolli në rezortin e tij Mar-a-Lago në Florida, si pjesë e një hetimi për trajtimin e materialeve potencialisht të klasifikuara.
Udhëheci i pakicës në dhomën e përfaqësuesve Kevin McCarthy i propozoi prokurorit të përgjithshëm Mary Garland që të pastroj dokumentet e tij, duke paralajmëruar një hetim mbi kyçërës ku republikanët të marrin përsëri dhomën në zgjedhjet afatmesme. Departamenti i drejtësisë ka arritur në një gjendje të patolerueshme politizimi të armatosur, tha McCarthy. Trump do të takohet me 10 anëtarë të Komitetit të Studimit Republikan të dhomës së përfaqësuesve, duke ofruar mundësia për të mbledhur anëtarë në anën e tij pas kërkimit të FBI-s në resort. Duke u mbledhur rreth Trump, shumë republikan, përfshirë kryetaren e Komitetit Kombëtar Republikan, kritikuan demokratët me disa që thanë se vet Biden duhet të hetohet. Në anën tjetër, kryetaria dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi tha në emisionin Today të NBC se askush nuk është mbi ligj. Presidentët kanë një detyrë solemne për të mbrojtur sigurinë kombëtare të Amerikës dhe ish-presidenti Trump vuri në rrezik sigurinë duke keqpërdorur informacionet e klasifikuara, thanë demokratët. Ndryshe, një sondazh i CNN në Korrek zbuloi se shumica e votuesve të regjistruar me prirje republikane nuk duan që Trump të jetë kandidati i partisë së tyre në zgjedhjet presidenciale të 2024-tës, por ish-presidenti është ende i fuqishëm brenda partisë. Kandidatët republikanë të gjithë vendin kanë kërkuar miratimin e tij në zgjedhjet e tyre paraprake të vitit 2022 dhe të shtunën Trump fitoi me shumicë dërmuese, thot një sondazh jo zyrtar në konferencën e veprimit politik konservator në Texas. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh të nderuar televizikues. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.